ditë një djal e pa një, një shishe mrena një portokall. E ta shmija i vogël thot bab, si ki fut portokallin mrena? Shisha e kovrimën e vogël. Thot babas pas që e bo shumë marak se si e kam bo këtët pritha të të gëj. Kur qesi lule portokallat shkon edhe e merë shishen edhe vënon të kokra e vogël e portokallit edhe portokallit rritët mrena shishe. Edhe kur rritët portokallit e këput. Thot shtu thot djali dashë thot kështu e kam futë dhe më thonë portokallin mrena. Thot edhe kështu kur futët besimi në zemën e fëmiju thot nuk del pasaj pre zemës. Të regimi mirë. Pra ta i teme dhe këti me djali i desë i njësë. Ashtu do të me futë në shisha sa është i vogët. E pasaj s'del për shisha. Thot ashtu edhe besimi dhe këtë ashtu është në zemër thot mos del për zemër asë pak. Shisha e të shisha e të shisha. Po ti që patë e mire, neve veç hudim të atërkojnë. Po po, po një hudim dërëzote, sigurisht. Asë si, asë si. Pra që të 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 dosë me kamar gjami, të shisë të më shumë. Të shisë të shumë të tajë. Jo, jo, nuk. Duhet me bisedim, me bindje, me normalisht. Unë e kam thënë disa në Evropë, gjamiat duhet të bënë atraktive. Ja kam thënë në Gjermani konkretisht, pse për shembull në Iri duhet të vjen gjami? Ka diskotekën më të mirë se gjatë gjami. E ka sallën e sportit, do më thonë, buildingu të kështu më radhë, më të mirë se sa gjami. Andaj, dërtimi gjamis në Evropë nuk do thotë vetëm se vend për të falë. Dhe thot qendër sportive, zbashku me gjamin. Për të rejtë të riuna, apëton, të ketë biliardo, të ketë ping-pong, të ketë të më thonë PlayStation, vi sistem ato që janë, të më thonë, apëton, që të vjerë e fëmija atë, apëton. Edhe kur të vjerë në gjami, për shumë, të të zoni falët, pas të shkojnë shkojnë atë të lodrat. Edhe dhe të babi nesër, dhe shkojnë të lodrat. Dhe të kryu mekanizme, pra ta gjamija rejtë ju atë që nërdojtë, do të insistun këto elemente shoqëruese. Në sfaku të në Evropë, hajde kene ndoshta të para mentaliteti e sa, në ama të në Evropë pati do të bëhen. Se do të bëhet interesant çfarë më thash. Po më ke thon, a do të ajo është ide. Kësh PlayStation ti?